Po me lan fëmijën e vetëm në dhomë pa bo 40 ditë, a është keq? Jo, nuk ka asnjë problem. Këto janë bestyt mi, besime të kolta, larg besimeve të kolta. Mbështetju Allahut të lartësuar. Lexoj fëmijës në mëngjes dhe mbrëmje ndonjë sure Kurani, ajetin Kursi, tre suret e fundit. Fryi fëmijës dhe me lejen e Zotit Gjithësisë nuk e gjen asgjë. Allahu i rujt. Ajeti Kursi është ky. Ndërsa tre suret e fundit janë këto, Zoti ju rujt.